Do ndimojnë organizimet më të mira sportive në vend. Këto ditë në Preshep, organizohet seminari për refer të futbolit, iniciuar nga kryesia rajonale e Këshillit Qendror të Ligës së Pëqinjës, këtë e ka konfirmuar për Preshevakom, antari i këtij organi, Agim Saçipi. Sipas tij, Presheva ka nxjerrë me vite sportistë mirë, por tani duhet të investohet edhe tek stafi organizativ i eventeve sportive. I pasi që po kemi klube sportive, ka nevojë edhe për refer si në meshkull edhe në femër. Edhe pse mos të aktivizohen që se sporti vesh në masovizim shumë të mirë dhe të shkru të pare, pse me në armë me në rekru, gjithë tjertë kur në ato pare, veti i pagun për shumë kontributit apo komuna edhe ja japë mi rinjës tonë, më aktivizu që kemi një rinjit mirë, besojmë që do të ketë sukses. Si pas organizatorve të seminarit, kandidatët e interesuar për pjesëmarrje në licencimin për refert futbolit, duhet jenë moshës nga 15 deri në 18 vjeç dhe dashamirë sportiv. Kriteri kryesor është pak mosha. Mosha është prim 15 vjeçar, 16 dhe 17, eventualisht 18 vjeçar. Përndryshe është duhet të jetë në sportdashës, se dhe njefë sa të godo pak sportin, se ka ligjerata atë tash, si teorike, praktike, ka, se dhe pak duhet të jenë të shkallëci lidhe me futbol. Kurçë që të nuk ka jashtë, plus jemi të privilegjumë. Tash ka pak privilegjum si shqiptar të marrin pjesë me 2, 3 dhe 5 dhe 6 kandidat sa që të më mirë është ashtë më shumë, më mirë. Presmi që të jetë numri sa më i madh që ligjërust le të vinë të majnë liratët të majnë në Preshev. Se e kemi tash me 6-tin në Vlajçkion, në ora 4, mirë ama presmi që në Preshev të majnë edhe të jenë masovikisht mirë. Privilegj për Preshev është kemi tani edhe refere femra me që tani funksionon edhe klubi futbolistik i femrave. Po, shumë e mirë, pasi që e kemi edhe një klub të futbolit të femrave, ku po vinë prej Vranje, vinë bo në Tarnë, në tash, ki klubi i futbolit Preshevë që e egziston tash, po vinë për Leskosit, bo në ki, pse mos tjenë femrat e tona në si refere dhe motivohen me në mënyrë. Ndryshme kanë kushtet volishme dhe jonë mundësi që të janë të avansumë. Para shumë vitesh, vendi jonë është krenuar me emrat njohur të referve të licensuar, të cilët edhe në ditët e sotme do të mund ndimojnë brezin e ri sportiv në komunën e Preshevës. Prej viteve 90, të vitin 2008, ka abstenu futbolin në futbol madhë, tash është mundësia që të aktivizohen. Ka pas refer, më pashëm ka në gjuhë se ka pas refer shumë mirë fillë dhe shumë mirë, po dhe tash mujnë edhe ata që janë të vjetër, në qovë se lejmëron refer të ri, me në ndimu në ligjerata, apo në përkëthim të instruktorve që vinë, po tash mendojmë që të aktivizohme për seri në këtë lejmërim, që të vinë rininja sa ma shpejt, sa ma shumë, që të njoftumë dhe të marim pjesë.